Në 2 shtator të vitit 2013, kryetari i BDI-së Ali Ahmeti u takua me ish ministrin e jashtëm grek Evangelis Venizelos. Vizita në Athinë u interpretua nga BDI-ja si shumë e rëndësishme për zgjedhjen e emrit, por nuk dha asnjë fryt konkret për lëvizjen përpara të procesit. Në maj të po këtij viti, Ahmeti udhëtoi edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Korrik në Bullgari dhe në tetor në Bruksel, në fushatën që u quajt ofanzivë diplomatike e kreut të BDI-së. Edhe këto udhëtime nuk dhanë asnjë rezultat konkret për çështjen e emrit, por zunë vend qendror në fushatën parazgjedhore të BDI-së pak muaj më pas. Lizë që simbolizon bashkimin demokratik për integrim. Sërisht, vetëm disa muaj për para zgjedhjeve të parashikuara për më 24 prill, Ali Ahmeti do ta vizitoj Athinën për takim me ministrin e jashtëm grek, Nikos Kodzias. Analisti Naser Ziberi thot se kjo politike jashtme që demonstron BDI-ja është vetëm për përdorim të brendshëm parazgjedhor. A i thot se Ahmeti luan rolin e Sezifit duke marrë parasysh se BDI-ja tashmë disa mandate nuk po zgjidh çështje shumë të thjeshta se kontesti shumë vjeçar për emrin. Rezultatet e këti aktiviteti, s'paku derim të një, kanë qenë të shterpta, sepse a i me gjitha të mbetet lideri i një subjekti politik, dhe jo përfajsu si qeveris, dhe jo minister jashtëm. Që do në tëtë dhe takimet me faktorin ndërkomtar, meren me rezervas, sepse a i përfajson dhe prezenton vetëm qëndrimet e subjektit politik dhe jo të pushtetit. Bëhen për marketing politik. Konkretisht për çështjen e emrit, kryetari Ahmeti merr një rol të Sizifit, për arsye se ajo është i pafuqishëm për të zgjidhur këtë çështje. Ngjashëm vlerëson edhe ish diplomati Denko Malevski, i cili madje nuk përjashton mundësinë se vizitat e Ali Ahmetit në Athinë bëhen për të ngritur rejtingun e tij, por edhe të partnerit të tij në koalicionin qeverisës Nikola Gruevski. Që nga pavarësia deri më tani partitë politike kanë keq përdorur dhe me siguri kjo është një temë që nuk duhet të keq përdoret në politikë, por të kërkohet zgjidhje serioze. Kjo mund të jetë pjesë e taktikave partijake ku njëri e shet emrin, tjetri e mbron emrin. Shpresoj të mos kenë shkruar deri në ato kombinime të tyre. Por kjo nuk flet mirë për shtetin e Maqedonisë dhe për aftësinë e politikanëve të ndërtojnë qëndrim të përbashkët. Në kumtesën e BDI-së, përmes së cilës u paralajmërua vizita, mungojnë informacione të rëndësishme nëse takimi mes Ahmetit dhe Kodziasit është të bërë me ftesë të palës greke ose me vetë iniciativë nga BDI-ja. Gjithashtu, nuk bëhet e qartë nëse krerët e BDI-së udhëtojnë si përfaqësues qeveritar ose si funksionar partiak.